Djali i Sokol Oldashi tregon se çfarë do të ndodhë në vijim me Partinë Demokratike. Glauk Oldashi, djali i Sokol Oldashi, trofeu për karrierën e tij në Partinë Demokratike dhe për situatën aktuale. Oldashi tha se nëse babai i tij do të ishte në krye të Partisë Demokratike, Partia Demokratike do të ishte ndryshe. Sipas tij, Partia Demokratike do e kaloi këtë moment të vështirë. Ai shkoi edhe më tej, ku pohoi se Partia Demokratike nuk drejtohet nga Facebook. Babai i tij donte njerëzit dhe ata e donin atë, pasi ai e kishte zemrën e mirë. Politika nuk është profesion, por është përgjegjësi i një grupi njerëzish që ti përfaqëson. Nuk dua të bëj asgjë që ta ul emrin e tij. Unë nuk e quaj vetëm politikan, rria shumë me babain. Do doja të kisha penën e tij dhe veshin e tij muzikor. U mundova, por nuk e arrita. Partia Demokratike do të ishte ndryshe nëse Sokol Oldashi do të ishte në krye të saj. Më dhimbset Partia Demokratike në këto momente dhe besoj se do t'ja dal. Nuk mbahet Partia Demokratike nga Facebooku. Pasi Belinda Balluku kishte një vit e një muaj që bënte fushat, ishte gjithë ditën në fushat, ka thënë Oldashi.